dhëmë në që ko përgjësim për aqë sa ka qenë mrena atje dhe kanë marrë vendime të përbashkë këta. Dërsa çështja tjetër të pyetja konkrete, unë mendoj që janë dy mandate interesante, sidomos për banorët jashtë komunës së Biliqit. Shikuan nga jashtë, duket ka një perceptim kështu që apo dijon në Biliqi, po zhvillohet, sepse është një nivel i marketingut dhe propagandës atje duk shumë i fuqishëm. E vërteta është që unë mendoj që janë vite të humbura për komunën e Biliqit, pikërisht këto dy mandate, sepse ka çështje që aq fort janë degraduar, sa që nuk mund të kompenzohen ndoshta për një periudhë të gjatë kohore. Kur e them këtë, unë do të përpiqem me ju referu fakteve konkrete, për mos me qenë akuza e pabazuar. E por është fjala për një udhëheqje autoritare atje që ka ardhë si produkt i mashtrimeve të vazhduar.